Ministria e Zhvillimit Rajonal në kuadër të skemës për grante, këtë të ajte do të mbaj takim informues me bizneset e ferizajt lidhur me përfitimin e këtyre granteve. Drejtori Zhvillimit Ekonomik Balton Drguti ka treguar se çdo vit bëhen këto konsultime me biznese, por para publikimit të thirrjes për grante, si vjet pëmbahet sesion informues. Ministria e Zhvillimit Rajonal në Republikës Kosovës çdo vit do të dhënë grante për biznese dhe ato i organizon edhe bashkëpunim me komunat. Çdo vit, kjo ministri organizon edhe sesioni informuese për bizneset, në mënyrë që të kenë sa më shumë informata se si mund të aplikohet dhe cilat janë kriteret për të aplikuar bizneset. Kësa here, Ministria e Zhvillimit Rajonal ka bën një ndryshim, do thotë po të shënon që paraprakisht i takoj bizneset dhe të flas me ta se cilat janë nevojat e tyre, para se t'i shpallë grande, thirrjet për grande, sepse ata dëshirojnë që thirrja kur shpallet të jetë në harmoni me kërkesat e bizneseve. Dhe përsisoj, dhe thot, ajten me 4 prill në ora 14 në salën e kuvendit komunal të Ferizajt, do të bëhet ky takim, andaj unë ftoj të gjitha bizneset e komunës e Ferizajt, të cilat janë interesuar të aplikojnë për grande, për bizneset e tyre, të jenë të pranishme në këtë takim, dhe kësisoj dhe thot t'japin sugjerimet e tyre se në qëfar fusha duhet të subvencionoj Ministria e Zhvillimit Rajonal, një që ata të kenë më të qartë artimin e politikave të tyre për krajën e bizneseve. Ne si Drejtori e Zhvillimit Ekonomik në Ferizaj jemi lehtësu se këti procesi, shkak se ne këtu kemi siguruar salën e kuvendit dhe kemi ftuar bizneset edhe në mënyrë publike, dhe ne jemi shumë falendërues nga Ministria e Zhvillimit Rajonal, sepse gjitha politikat e tyre po i hartojnë në bashkëpunim me komunat dhe me nevojat e komunave të cilat dalin në teren dhe sisoj do të të arrin me kuptu gjendjen më të mirë dhe shpallja mandej për biznese kur bëhet, do tjetë besoj në mënyrë më të mirë të mundshme që do tjetë për nevojat edhe biznese. Interesimi bizneseve është i dukshëm si pas drejtorit, ndërsa shumë e granteve është prej 20 deri në 50.000 euro. Zakonisht në takimet me Ministrinë e Zhvillimit Rajonal ka pas shumë bizneset pranishme, sepse kjo ministri, si që tash, do shta dhe për dalim prej ministrive tjera, dhe thotë del në teren dhe i ndëgjën vetë nevojët dhe hallët e bizneseve. Dhe këtë formë, dhe thotë shumat që mund përfitojnë bizneset janë 20 deri 50.000 euro do thot për një biznes, prandaj një shumë tillë është e lavdërishme do thot për bizneset, sepse mund të pajisen me pajisje më të sofistikuara, dhe kësisoj do thot ka pasur edhe vite të kalume bizneset që kanë përfituar nga Ministria e Zhvillimit Rajonal, do thot bizneset nga Komuna Ferizajt, dhe ne po presim që edhe në këtë vit do thot ketë përfitues nga komuna jonë të grandeve nga ministria. Unë inkurajoj që t'jenë sa ma shumë biznese dhe shumë sa ma shumë biznese të aplikojnë, përshkak se nuk është një kuot e veçantë për komunat, por varsish prej kërkesat bizneseve dhe planeve të tyre mund të përfitojnë ma shumë biznese. Do të thotë nëse aplikojnë ma shumë biznese nga komuna Ferizajt, do të kenë mundësi që ma shumë biznese të përfitojnë grande nga kjo ministri. Takimi mes Ministrisë e Bizneseve mbahet të ajtën në salën e kuvendit komunal duke filluar prej orës 14.